Mëngjesi ka nisur ndryshe për Louise Ellen këtë herë, ku ai ka publikuar disa pamje që e tregojnë të veshur me robë de chambre të bardhë, i relaksuar në një ambient luksos, ku çdo detaj flet për qetësi, elegancë dhe rehati. Videoja është shpërndarë në profilin e tij në Instagram dhe shumë shpejt ka nisur të marrë komente nga ndjekësit, të cilët kanë dalluar se lokacioni ku ai ndodhet është hoteli i njohur në Razëm, pjesë e bukur dhe e qetë e malësisë së madhe. Në pamjet e publikuara, Louise shihet i ulur në një dhomë moderne me ndriçim të butë, perde të gjata dhe dizajn të ngrohtë druri që përçojnë ndjesinë e një pushimi të merituar. Në një tjetër moment ai shfaqet pranë tavolinës së shtruar për mëngjes, i qetë dhe i buzëqeshur, ndërsa në videon e tretë Louise është ulur në një shtrat të bardhë me robë de chambre dhe një buzëqeshje që ngjall dyshime për një natë të kaluar mirë në shoqëri të dashur apo në një projekt të ri që ende nuk është bërë publik. Detaji që ka rënë menjëherë në sy është mungesa e dukshme e Kiarës dhe Luna Marit në video, çka ka shtyr fansat të komentojnë nëse Louise ndodhet atje për ndonjë projekt të tij apo është një udhëtim i shkurtër në çift që nuk është dokumentuar plotësisht në rrjetet sociale. Spekulimet nuk kanë munguar as nga ndjekës që besojnë se kjo mund të jetë pjesë e një fushate publicitare ose një bashkëpunimi të ri, ndërkohë që të tjerë kanë menduar se mund të jetë thjesht një aratisje për pak qetësi dhe frymëzim në natyrë. Në sfondin e pamjeve të tij, vihet re një ambient që i përket një vile moderne, e rrethuar me gjelbërim dhe mobilim me stil bashkëkohor, ndërkohë që emri i vilës Ngen Villas është etiketuar në story, duke treguar edhe një herë se Louise zgjedh gjithmonë vende që kombinojnë luksin me natyrën. Komentet kanë qenë të shumta dhe të larmishme, ku ndjekësit janë ndarë në dy kampe. Ata që shpresojnë që Kiara dhe Luna janë thjesht jashtë kameras dhe të tjerë që kërkojnë detaje të reja për një projekt të ri muzikor apo televiziv që Louise mund të jetë duke përgatitur. Për momentin ai nuk ka dhënë asnjë shpjegim shtesë dhe nuk ka publikuar asnjë tjetër video ku të tregojë shoqërinë e tij, duke shtuar edhe më shumë misterin dhe kurreshtjen që e ndjek në çdo hap. Ajo që është e sigurt është se çdo lëvizje e Louisit mbetet në vëmendje dhe çdo moment i tij i ndarë me ndjekësit krijon zhurmë dhe thashetheme të ëmbla që ndjekësit mezi presin t'i zbulojnë.